Qindra besimtar u mblodhën mes natën e kaluar për të kremtuar meshën më të rëndësishme në kalendarin fetar, atë të lindjes së Krishtit. Në qytetin e Lezhës, mesha e shenjtë krishtlindjeve u mbajt nga arqipeshkvi i dioqezës së Lezhës, im zot Otavio Vitale, I cili uroi të gjithë besimtarët katolik për më shumë paqe, mirësi dhe dashuri me njëri tjetrin. Këtë natë do të premtojmë para Jezusit si foshnjën që ka lindur. Që ne do të pajtojmi me të tjerët. Do të kërkojmë falje atyre që na ka bënë për të cilën do të mendojmë që ata janë fajtorët ose ne jemi fajtorët. Nuk ka mundë. Nuk është kjo e rëndësishme. Është rëndësishme që ne pajtojmi me njëri tjetrin. Katedrala e Shën Nikolës në Lezhë ishte mbipopulluar nga prania e besimtarve që pritën deri në ambientet e jashtme për të kryer ritualet e festës, lutjet, ndezjen e qiririt dhe faljen. Pas ceremonisë besimtarët u shpërndan duke ndarë mesazhe për shumë paqe dhe dashuri mes njëri tjetrit. Festimet vijojnë më pas me drekën e krishtlindjes dhe shkëmbimin e vizitave gjatë gjithë ditës së sotme.